Filoreta Raçi, e njohur si Fifi, është një nga artistet që është komentuar shumë për jetën e saj private, por Fifi duket se e di mirë të bëjë balancin mes punës dhe familjes. Ajo së bashku me bashotin dhe djalin kalojnë pjesën më të madhe të kohës, por siç duket djaloshi simpatik po e tradhton mami Fifin. Sado që ajo kujdeset për të, fjala e ti e parë është babi.